الحمد لله رب العالمين ذي الملكوت والجبروت نحمده تعالى وهو لكل حمد أهل ونستعين به ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نذير له ولا ند له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله بلغ الرسالة وأدى الأمانة فكشف الله به الغمة فجزاه الله عنا وعن المسلمين كل خير. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم اتقوا الله حيثما كنت فأتبي سيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. Allahun gjelle shanuhu wa gjelle gjelaluhu të madhrishmin e falenderojmë, prej ti ndihëm, falje dhe përkrahje kërkojmë. Dëshmojmë se nuk ka Zot që adhurohet me të drejtë përveç Allahut dhe dëshmojmë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është robi dhe i dërguar i tij. Allahu e dërgoi me Kur'anin adhimu shan, e dërgoj edhe me sunetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, që t'u tregon njerëzve rrugën e lumturisë së përhershme në këtë botë dhe rrugën e lumturisë në botën tjetër. Të nderuar vëllezër, jemi në fund të vitit dhe edhe pak ditë ka mbetur nga ky vit. Kanë kaluar 1438 vite nga hijreti Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Nga ajo ditë kur Muhamedi alayhis salam u shpërngul, e la Mekën edhe u vendos në Medinë. Fundi i vitit largohet me regjistrat e veta. Mbyllet çdo gjë. Përmbyllet edhe libri i veprave të njerëzve. Dhe ajo ditë kur kjo libër me veprat tona do të na shfaqet, është me të vërtet një ditë e vështirë. Prandaj, ai që është i zgjuar, ai që mendon, ai që llogarit, e din se kalimi i kësaj dunja, një vitit nga kjo dunja, është kalimi një pjesë së jetës. Ne jemi një vit më afër, apo një vit më afër botës ahiretit në të cilët do t'japim llogari dhe nuk do të ketë mundësi për të punuar. Apo ta themi ndryshe, kemi sot ma pak një vjet apo një vit nga kjo dunja e cila është dunja e punës, në të cilën nuk ka llogari. Aliu radiallahu anhu në fjalën e tij të njohur thot: irtahalet ad-dunya mudbiratan wartahalet al-akhiratu muqbilatan wa likulli minhuma banun fakunu min abna'i al-akhirati wa la takunu min abna'i ad-dunya. Thot, dunjaja është duke u largu, ahireti është duke u afru, dhe çdo njëra prej tyre i ka djemt e vet apo bijtë e vet. Bëhuni prej bijve të ahiretit dhe mos u bëni prej bijve të kësaj dunjaje. Falyawma amalun wala hisab. Sot është koha e punës. Ende jemi në këtë dunja, darul amal, shtëpia e punës dhe angazhimit. Dhe nuk ka llogari. Wa gadan hisabun wala amal. Ndërsa nesër pas vdekjes, pasi që të vjen meleku i vdekjes dhe të na e merr shpirtin, nuk ka më vepër, mbetet vetëm dhënia e llogarisë. Prandaj, kohë e përshtatshme është në fund të një periudhës kohore të japim llogari, të analizojmë një herë vetveten tonë, edhe ta kuptojmë se me të vërtet
ndoshta dikush që gëzohet me kalimin e vitit, ma shumë i ka hije që të piklohet dhe të mërzitet. Innema umru ke ejamun më hunne kalailu, thot një poet, jeta jote është ditë të numruara, e ata janë të pakët. Prandaj thot pajisu me devotshmëri dhe llogarit e vetveten tënde, sepse në ai që llogarit sot vetveten do ta ketë llogarit në botën tjetër më të lehtë. Ndërsa ai i cili nuk e llogarit vetveten, i jep nefsit të tij dhe epshit të tij hapësirë shumë të madhe, e ai e haron Allahun xhaleshanu. E haron atë që e ka obligim ndaj Zotit, nga se mendon se në këtë dunja do të qëndron përgjithmonë. Me kalimin e viteve, si thot një dietar, në fillim nuk i numëronim ditët, nuk i shifmi diçka, derisa ishim të ri. Por kur filluam të plakemi, filluam ditën pas ditës ta presim dhe ta llogarisim dhe të mundohemi ta shfrytëzojmë. Ky vit shkoi, për dikë është, siç thash, i mbushur me vepra të mira, ndërsa për dikë tjetër është ndoshta i mbushur me vepra që nuk i do Allahu xhaleshanu. Ky vit që shkoi është pjesë e ymrit tënd. Prandaj Omeri radiallahu anhu i porosiste shokët e vet. Edhe kjo është pjesë e edukatës dhe etikës së besimtarit. Me fjalët hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinuha qabla an tuzanu wa tazayyanu li yawmil ard. Llogariteni vetveten tuaj para se ta llogarisin të tjerët, dhe mateni para se ta masin të tjerët, e ka për qëllim Allahun. Wa tazayyanu li yawmil ard, dhe zbukurojeni vetveten tuaj për ditën kur do të dalni para Allahu xhaleshanu. Yawma idhin tu'radun, Allahu në Kur'an thot, në atë ditë do të shfaqeni para Allahut, la takhfa minkum khafiyah. Asnjë fshehtësi që e keni nuk do të ekziston. Nuk do të ekziston diçka që është e fshehur. Çdo gjë ka me dalë në shesh, çdo gjë ka me u pa. Dhe çdo vepër që sot mendojmë se e kemi fshehur dhe nuk na ka pa askush, në atë ditë ka me dalë në shesh. Prandaj, i mençur dhe i zgjuar është ai i cili mundohet që ta shfleton librin e veprave të tij në këtë botë para ahiretit. E shikon se çfarë ka bë. Edhe ku ka nevojë që ta përmison e përmison. Ku ka nevojë që të pendohet. Ku ka nevojë të kërkon halallëk. Dhe e përgatit librin e tij për botën e ardhshme. Ndërsa nuk është i kujdesshëm ai i cili e haron këtë dhe nuk e llogarit vetveten. Edhe mbetet prej atyre të cilët nuk shohin. Allahu në Kur'an thot: Innal ladhina ittaqaw idha massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Ata të cilët janë të devotshëm, kur ti prek apo kur t'ju vjen ngacmimi nga ndonjë grup i shejtanëve, çka bën? Tadhakkaru, ju kujtohet. Prandaj njëri prej emrave të këtij libri që Allahu na e ka zbritur është dhikr, për kujtim. Fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ti përkujto sepse përkujtimi u bën dobi besimtarve. Prandaj kur t'ju ndodh të dhekkeru, e kuptojnë, e përkujtojnë ahiretin, e përkujtojnë fundin e këtë dunja, fa idha hum mubsirun, atëherë fillojnë të shohin. Subhanallahu, Allahu e ka krahasuar besimtarin e kujdesshëm me atë i cili sheh, sikur se i janë hapur syt pasi që ka qenë i verbër. Prandaj Allahu xhaleshanuhu në Kur'an thot: mos e mbytni vetveten, sepse Allahu është i mëshirshëm ndaj juve. Thot Ibn Kathiri, komentuesi më i njohur i Kur'anit, apo një prej këto komentuese më të njohur, se mbytja e vetvetes është duke bërë mëkate, duke mos i kryer obligimet që i kemi ndaj Allahu xhaleshanuhu, dhe duke hangër pasurinë e njëri tjetrit në mënyrë të padrejtë. Kjo është vetvrasje, ndërsa Allahu është i mëshirshëm ndaj neve. Prandaj bëhu i mëshirshëm ndaj vetvetes tënde. Thot Sufjan ibn Ujejne, e këshillon një shok të tij,
thot mundohu që të mos i bosh keq ati që e don. Edhe ai tha, a ka mundësi me i bo keq dikuj që e don? Tha, po, ka mundësi. A është e vërtet se ti nefsin ton dhe do ma shumë se çdo gjë? Po, atëherë ti i bon keq çdo herë kur të bësh mëkat ndaj Allahut. Çdo herë kur ta bësh ndonjë gjuna, ti i bon keq vetvetes tënde. Prandaj Meimun ibn Mihrani i këshillon të shokët e vet dhe thoshte llogariteni vetveten, sikur se e llogarit ortaku koprac dhe që lakmon ortakun e vet. Ka njerëz kanë ortakri në tregti. Edhe kur vjen fundi vitit apo fundi ndonjë periudhe kohore, e llogarisi njëri tjetrin, edhe nuk ja fal asnjë gjysmë dinari. Ashtu thot duhet të jetë njeriu ndaj nefsit të vet. Ai që e llogarit vetveten, thon dietarët, Allahu ja mundson që ta njeh dobësinë e nefsit të vet, edhe ta ul pak atë mendje madhësi që e ka, sepse nefsi anon ka hekeqja. Kur ta llogaritish dhe kur ta shohish se sa herë ke gabu, sa herë ke rëshitur, ti e kupton madhësinë e Allahut dhe sa i pa kujdesshëm që ke ndaj Allahut, edhe e ul nefsin ton. Prandaj Ibn Kaimi rahmetullahi alayhi thot, njeriu duhet ta llogarit vetveten e tij, dhe kjo është prej obligimeve më madhështore që i ka njeri. Çka është llogaritja? Që ta dish atë vepër që të bën dobi dhe ta dish atë vepër që të bën zarar. Sepse thot, je nisur në një rrugë nga e cila nuk ka kthim. Cila është e rruga? Rruga për në ahiret. Me të vërtet jemi nisur. Po ashtu, ai që e llogarit vetveten e tij, i ndihmon që ta pastron shpirtin e vet, ta fisnikron shpirtin e vet nga njollat e mëkateve. Sikur se e përmenda, se ai cili e shef gabimin, e shef të vërtetën dhe pendohet dhe kthehet tek Allahu, e përmison gabimin që e ka bërë. Qysh në këtë dunja, sepse në botën tjetër llogaria është shumë ndryshe. Njerëzit nuk pranojnë as me kërku falje, përveç se me ti marrë sevapët ose me ti ngarku mëkatet e veta. Prandaj Allahu në Kur'an thot, qad aflaha man zakkaha, ka shpëtuar ai i cili e pastron shpirtin e vet. E llogaria të ndihmon. Kur ta llogaritësh vetveten edhe kur ta shikosh llogarinë tënde që e ke bërë, sikur që e shikon atë fakturën në fund të shitblerjes, ashtu duhet besimtari me qenë ndaj veprave të tij. Po ashtu ai që e llogarit vetveten, Allahu i ndihmon me u bë më i ndërgjegjshëm, me pas më tepër përgjegjësi, nga se e kupton se koha kalon, nga se e kupton se nefsi jon anon ka hekeqja. Thot Ibrahim et-Tejmi, kur doja ta llogaris vetveten time, fillimisht e paramendoja vetveten në xhenet, duke u kënaqur me mirësitë e xhenetit. Pastaj e paramendoja vetveten time në zjarrin e xhehenemit, me dhimbjen dhe vështirësitë. Edhe pastaj i thosha nefsit tim, a e sheh, Allahu alat ka dhënë afat, alat ka dhënë kohë, alat ka dhënë mundësi. Prandaj pendohu, përmirësoje veprën tënde dhe bëhu gati për ahiret, për mirësitë e Allahut ose për dënimin e Allahut nëse e kemi merituar. Prandaj të nderuar vëllezër, besimtari është ai i cili e shikon edhe vazhdimisht përgatitet për ditën e nesërme, sepse Allahu, siç thot në Kur'an, në hollësi, në detajet më të imta na njeh neve. Puna është që ne ta shohim punën tonë. Ta shohim deri ku kemi mri dhe çfarë kemi bërë. Sahabët e kanë bërë këtë llogari çdo ditë. Ibn Abbas i thotë, ndigjova njëherë Omerin radiallahu anhu, mes meje dhe ti kishte një mur, thoshte, Omer, prijesi i besimtarve, khalifi i muslimanve, jo, o biri ibn Khatabit, ose kime qeni devotshëm, ose kime u dënu. Vetvetes e ka drejtu këto fjalë, e ka kritiku. Prandaj Ebu Derda thot se njeriu nuk do të jetë në rrugë të drejtë dhe nuk do të shpëton nga nefsi i tij përderisa nuk e shef nefsin e tij vazhdimisht sikur dikush që ja do të keqen. Subhanallah, dikush ka më thonë, çka është kjo punë? Pse nefsi jon me ka një keq?
E thash në fillim, i bëjmë keq vetvetes ton, atëherë kur bëjmë mëkate, edhe pse themi se jemi që ata që e duan apo e ja don të mirën këtij nefsi. Të nderuar vëllezër, të përgatitemi për këtë ditë, se sikur se vjen fundi i vitit, ka më ardhur edhe fundi i jetës tonë në këtë botë. Dhe ka më ardhur dita e shpërnguljes në botën e ahiretit. Në botë në të cilën, siç tham, nuk ka vepër por ka llogari. Prandaj ka shpëtuar ai i cili e ka llogaritër vetveten e tij. Edhe është përgatitur, ndërsa ka dështuar ai i cili e ka anashkaluar llogarin, edhe nuk e ka marrë parasysh atë që e ka bërë, edhe do të bëhet për atyre që e kanë dështuar në këtë botë dhe në botën tjetër. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim. Wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.